Dëshiroj gjithashtu të uroj Edin edhe për rizgjedhjen e tij tërësisht të papritur si udhëheqës këtu pra i qeverisë së Shqipërisë. Jam e kënaqur që Europa do të mund të mbështetet pikërisht tek mbkulja dhe vendosmëria e tij. Pra, Shqipëria organizon komunitetin politik evropian për herë të parë dhe ky është një moment vërtet shumë i rëndësishëm, jo vetëm për kombin shqiptar, por edhe për të gjithë ne. Unë gjithmonë e kam menduar që identiteti evropian i Shqipërisë është fakt nga historia edhe përpara gjeografisë. Koncepti pra përkufizimi që ne mund të kuptojmë pikërisht nga ajo që ka ndodhur. Shqipëria është sigurisht Europë, ashtu si Italia, apo Serbia, apo Norvegjia, pavarësisht faktit nëse je pjesë e një organizate të caktuar apo jo, dhe për këtë arsye gjithmonë buzëqesh kur dikush përpiqet që të pretendojë që të vendosë kush është europian e kush nuk është. Pra të gjitha ato vende, shtete që janë rreth kësaj tryeze sot, disa prej tyre kanë vendosur të mos bëhen shtete anëtare të BE-s, disa të tjera aspirojnë të bëhen pjesë e BE-s dhe të gjitha janë po aq europiane sa të 27 shtetet anëtare të BE-s. E megjithatë, Bashkimi Evropian është sot pikërisht ajo që unë do dëshiroja ta quaja dëshira e ribashkimit të familjes së ribashkuar evropiane, ku të gjithë janë pjesë e një të vetmeje, ashtu si dhe gishtat e një dore. Pra popull që kanë luftuar njëri tjetrin për shekuj, sot në realitet janë një popull i vetëm. Dhe për këtë arsye, fakti që ne jemi këtu sot do të thotë që ne po ndërmarrim një hap përpara në këtë proces të rëndësishëm dhe historik të ribashkimit të Europës, sepse në rast se dëshirojmë të ndërtojmë Europën e re në një botë të re, nuk mund ta bëjmë atë pa Ballkanin Perëndimor, pa këta popull, pa këta shtete, pa këto vende. Pra, sepse janë pikërisht këto popull që janë pjesë pra e gishtave të kësaj dore, sepse janë pikërisht pjesë e saj, janë zemra e saj, janë ura ndërmjet lindjes Perëndimit, ajo që Papa Gjon Pali II ka thënë pikërisht që janë pra zemra e Europës. Dhe